Mirë, zotë Alimi, ndërkaq 2 ditë më parë, Gabriel Escobar ka deklaruar se Vucic është gati të pranoj planin e bashkimit Europian për Kosovën. Mendoni se do ndodhë diçka e tillë apo është thjesht një retorik politike? Unë i besoj zotit Escobar se është mikë e Kosovës dhe vjen nga një shtetë superfuqi, si që është të shtetë bashkuat Amerikës të Kosovës dhe nëse ka thonë zotit Escobar është për të besuar maksimalisht dhe lemë të në kuptojmë të se zotit Vucic i ka të politikat e veta dhe din momentet të caktuara me lujt lojna, po unë besoj si kësere me zotin Escobar nuk do të ketë shans të bëj kësi fiskultura, kësi lojra, dhe e ka po dhe zotit Vucic se me anë dhunës dhe me manipulime do të ketë asë një lojt paqës në Kosovë, si do mësë në veri atje, që i nëzit strukturat paralele atje, edhe javën e kalume, edhe Albin Kurti shpallin ato organizatat terroriste, që ishte një nguti, po mendoj që unë mendoj që pashtë të bashkuat Amerikën dhe Union Evropian nuk do të ketë në atë pjesë verit Kosovës një qëtësi afat gjatë një stabile dhe bot një marveshje edhe për Kosovën, edhe për Serbin, afat gjatë edhe më së ketë më pësi eksese.